Përshëndetje. Mirëdita të dashur miq, nisim një javë të re me jetë shqiptare. Sot kemi shumë tema të forta për të diskutuar, por edhe një personazh shumë po shumë interesant. Jemi si çdo ditë në ekranin e RTS1HD, duke filluar që nga ky çast deri në orën 15 me tema të aktualitetit. Së pari do të ndalemi tek efektivja e policisë, 21 vjeçaria e cila i dha fund jetës së saj me armën e shërbimit. Ne do të kemi mundësi të flasim duke sjellë edhe një rrëfim ekskluziv. Më pas do të rikthehemi në vëmendje rastin e 15 vjeçares në Golem, e cila akuzoi baban e saj se kishte abuzuar me të bijën për 4 vite me radhë dhe në fund doli që ishte një gënjeshtër. Do të kthejmë në vëmendje edhe një tjetër lajm, një tjetër ngjarje, do të flasim në fakt për gjenocidin e Srebrenicës, ndërkohë që është miratuar rezoluta nga Asambleja e Kombeve të Bashkuara që 11 korriku të njihet si një ditë për të përkujtuar viktimat e Srebrenicës. Na ndiqni deri në fund sepse do të kemi edhe një personazh, një artist që prezanton një projekt dhe që është, po e them, kampioni ende në fuqi i festivalit këngës në RTS. Qëndroni me ne. Këto dhe shumë të tjera, si gjithmonë drejt për së drejti në Radio Televizionin Shqiptar në RTS1HD dhe si gjithmonë takimet tona i gjeni edhe në rrjetet tona sociale, i gjeni në Facebook, YouTube, Instagram dhe TikTok, por edhe në webin zyrtar RTS.pikal. Do të marrim një kohë të shkojmë tek tema e parë, do të flasim për ngjarjen e rëndë të ndodhur ditën e premte ku efektivja 21 vjeçare Aldoriana Loshi i dha fund jetës së saj me armën e shërbimit, ndërkohë që policia ndaloi si të dyshuar për nxitjen e vetvrasjes së dashurin e saj Endri Nik. Në ndritën e kësaj ngjarje do të ndalim të flasim edhe për të gjitha rastet e vetvrasjeve sepse për llogaritet që nga fillimi i këtij viti deri më tani i kanë dhënë fund jetës të paktën 7 gra. Por çfarë nxit ato të shkojnë drejt këtij vendimi fatal? Do të diskutojmë pas pak me një pas insertit. Një lidhje dashurie e shkuar keq duket se është bërë shkak për vetvrasjen e 21 vjeçares Aldoriana Loshi, punonjëse e policisë në komisariatin nr. 5 në Tiranë. 21 vjeçaria përdori armën e shërbimit për të qelluar veten me një plumb. Prej një viti e gjysmë, ajo mbante veshur uniformën blu. Vinte nga një familje e thjeshtë nga qyteti i Rrëshenit. Babai ndroi jetë në aksident pune gjatë ndërtimit të rrugës së Kombit, ndërsa jetonte në një banesë të vogël së bashku me motrën, nonën dhe të vëllain. Do ta gjej forcën në dhimbje, shkruante në rrjetet sociale 22 vjeçaria. Aldoriana Loshi u gjete pa jetë nga i dashuri i saj, ndërsa në dorë mbante fotografitë e babait dhe të familjarëve. 28 vjeçari Endri Nika, pasi u vu në pranga, u la ditën e sotme në masën arrest shtëpie nga gjykata e Tiranës, pasi dyshohet si personi që shtyu drejt vetvrasjes efektive në policisë. Dyshimet janë shtuar kur në telefonin e vajzës janë gjetur të fshira mesazhet që kanë me njëri tjetrin. Dhe pa unë përkohë ju prezantoj me të ftuarit që kanë zënë vend në studio, por edhe përmes lidhjeve të drejtë për drejta, së pari ju prezantoj zotin Fatjon Softa, ekspert i sigurisë. Përshëndetje zoti Softa, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi, faleminderit që jeni me ne. Ju prezantojmë gjithashtu me avokatën Dorina Prethi. Përshëndetje zonja Prethi, mirë se erdhët. Përshëndetje Misogji. Faleminderit, kënaqësi që jeni me ne. Ndërkohë do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë Skype. Do të kemi zonjën Fatbardha Myslimaj, mjeke psikiatre në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza në Tiranë. Përshëndetje, mirë se erdhët, doktoresh. Përshëndetje, Misogji. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi që jeni me ne. Ndërkohë zoti Softa, nisim bashkë për të marrë një përshtypje të parë edhe një qasje të parë ndaj kësaj ngjarje që duket sikur gjithnjë më pak duam të raportojmë, por gjithnjë më shumë po raportojmë vetvrasjen. Në këtë rast kemi një efektive të policisë. Vetvrasja është një fenomen i cili fatkeqësisht është shtuar dhe vjen dhe shtohet, por kur kjo ndodh dhe ke një uniform policie, pra ke një punonjës i rendit i cili duhet të jetë pikërisht për këtë gjë, pastaj kjo rëndohet. Dhe nuk po vjen tek një punojës që ka vite i rënduar për shumë faktorë, por një punojës e re, cila ka jo më shumë se një vit e dy muaj që punon në këtë strukturë. Kështu që pa tjetër një gjarja është e rëndë, shokon jo vetëm familjarët edhe të afërmit e saj, por dhe vetë kolegët, ata cilët punojnë me ta, sepse do t'i mungoj ke vëndi shërbimin, do t'i mungoj te kapeli që do të bëhet, do t'i mungoj asaj strukture policore dhe shumë shpejt higin nga ky jetë. Për çfarë, për një vetvrasje, për çfarë do lloj motivi që këtë qenë, për mua është e dobët dhe dobësi, sepse jeta vlen dhe nuk mundet ndodhë kjo
në një moshë të tillë, në moshën më optimale kur njeriu fillon ndërton jetën. Po, qartë, nuk ka asgjë të ngrejë shqetësimin se nëse këta punonjësa kalojnë në filtra për sa i takon vlerësimit të shëndetit mendor. Ka disa kritere për një punonjës policie, dhe aq më tepër kur e emëron atë dhe e cakton atë në një detyrë. Vjen që nga momenti, po themi, i testit, për sa i përket testit fizik, testit psikologjik, testit mendor, dhe disa faktorë të tjerë tek mënyra se si ata mund të reagojnë dhe mund të sillen, po themi, ndaj disa pyetjeve të ndryshme që duhet bëhen. Pastaj sigurisht që pranohen, kanë arsimin që duhet përfundojnë, dhe ata që përfundojnë studimin, dalin në jetë dhe gjë e parë fillojnë patrulle përgjithshme. Sepse patrulle përgjithshme ke mundësi të mësosh disa gjëra dhe nuk mund të jenë kur vetëm, po themi në një detyrë duhet të jetë gjithmonë i shoqëruar me një punojës me eksperiencë. Sepse sado të kesh bërë shkollë, është tjetër gjë praktika, dhe situatat dhe problemet që ti përballesh, mënyra si do t'i zgjidhësh kërkon dhe autoritetin e kohës së punës dhe autoritetin profesional që ka ardhur nga një eksperiencë. Sigurisht është instruktazhi, baza kryesore, moment që ti vjen në një detyrë, pavarësisht sa vite ke, është komandanti i skuadrës, komandanti i tokës, është drejtuesi i një operacioni, drejtues të tjerë, të cilët merren për çfarë do bësh, kush është sektori, detyrat që i kemi rradh, dhe testi profesional, po sigurisht edhe psikologjik, duke i marrë dhe duke i testuar her pas here. E pra, se kjo është çështja që duhet të diskutojmë, zoti Softa, sepse ne folëm tani për kriteret për të hyrë në radhët e policisë, po nga ana tjetër, me gjithë sa përballen, pavarësisht se 21 vjeçaria kishte vetëm një vit e pak muaj që ishte në radhët e policisë dhe ndoshta nuk është përballur shumë me shumë situata siç mund të jetë përballur dikush me 10 vjet apo më shumë përvojë, por a duhet ketë kontrole të herpasëshme dhe si funksionon? Nuk e kam si informacion. Pra ka një bashkëndim të policisë edhe me psikologë të ndryshëm për t'i dhënë po themi një ndihmë sa i takon asaj çfarë ato përballen çdo ditë. Çdo punonjës policie është një qenie sociale. Po. Ashtu si dhe vetë shoqëria, me një ndryshim që ngarkesa e punës tyre, shkaku i presionit që krijon puna, presionet që mund të kesh nga eprorët apo presionet që mund të vinë për shkak detyrës gjithmonë, dhe presionet që mund të vinë për shkak të ushtrimit detyrës me qytetarët, me keqbërësit, me ata që janë në kundër ligjit e tjerë, janë ai presioni që e ngarkon personin në mënyrë emocionale dhe nga pikpamje psikologjike. Dhe si të tillë, ata duhet të trajtohen patjetër nëpërmjet formave të ndryshme. Psikologu nuk është vetëm ai që e merr dhe i themi problemet, shqetësimet që ka, por nëpërmjet të testimeve apo dialogjeve, ti je në gjendje të kuptosh ngarkesën që një person shfaq gjatë marrëdhënies punës. Dhe është titullari kryesor që mund të japë indikimin e parë, që thotë, shiko, kam 3-4 punojës të cilët nuk i shoh mirë. Nuk i shoh mirë sepse i shoh që nuk janë të rregullt, janë të heshtur, janë larguar nga pra janë disa gjëra të cilët ti mund si drejtues ti evidentosh, sikurse në çdo vend pune. Nëse ti je në sektor, nuk është vetëm në polici. Është dhe në shkollë, është dhe në një ndërmarje, ato që ti shikon që ka një sjellje ndryshe, vinë të alkoolizuar, nuk janë të përgjegjshëm, nuk janë korrekt me punën, kanë disa rregullime, gjëra të cilat ti mund të evidentosh. Dhe unë vej në një farë përgjegjësie, po them, administrative dhe ata që janë drejtues. E qartë. Avokate, ndalemi pak bashkë tek përmasja që mori ngjarje më pas lajmit se efektivja policisë u vetvrau, arrestua më njëherë i dashur i saj, e sot më pas ai është lënë i lirë nën masën arrest në banesë. Si e ke parë gjithë ngjarjen? Ne na ka ndodhur kohët e fundit, siç patëm edhe rastet e tjera të vetvrasjeve dhe ligji i shikon këto si raste për vetvrasje për motive të dobta. Unë do të doja që të tërhiqe vëmendjen për të ngritur rëndësin dhe peshen e marrëdhënieve të dashurisë. Pra, ajo, nga gjithë kjo situatë, ne kuptojmë që ka shumë mundësi që vetvrasja të kenë ndodhur për motive të dashurisë. Dhe faktikisht, dashuria ndoshta është gjëja e vetme më e madhe se sa jeta. Pra, njeriu mund ta rrezikojë jetën e tij vetëm për hir të dashurisë. Çështja është që si është kjo dashuri, sepse një dashuri që të shtyn në vetvrasje, pra sigurisht që do ta mbrosh dashurinë edhe duke rrezikuar jetën, por jo të vetvritesh për shkak të dashurisë. Pra kjo nuk është një dashuri e mirë, nuk është një dashuri e vërtetë. Dhe ngjarja ka marrë përmasa dhe me të drejtë mua m'pëlqeu analiza që bëri edhe zoti Softa, ishte shumë shtërruese edhe në kuptimin e stafit. Unë nuk mendoj që
një person mund të arrijë në vetvrasje pa u vënë re nga askush. Pra, ajo që do doja të shikoja është, të parashtroja është në dy rrafshe. Rrafshi individual, që, pra vendimi që merr personi për vetvrasjen, dhe ai ndërveprues, ndërpersonal. Pra, si ka mundësi që askush nuk e vë re, pra ky njeri që vet vritet, nuk e bën këtë vetëm për vete, nuk e bën se nuk e duron dot më jetën e vet, ëh? Unë mendoj që është një hakmarrje shumë e fuqishme, siç është edhe rasti i Alma Arrazit, ëh? Në këtë rast hakmarrje ndaj kujt, si mendoni, për rastin e vetë? Mendoj që duke qenë se edhe është marrë një masë arresti ndoshta edhe nga mesazhet e saj që janë parë, ndoshta dhe hakmarrja e saj. Edhe që janë fshirë disa mesazhe, se pretendohet që i dashuri i ka fshirë disa mesazhe. Ndoshta mendoj që kjo, po nuk jemi të sigurt për këtë pa dalë një vendim gjykate, mendoj që këto i adresohen të dashurit të saj. Pra, ajo është vetvrarë dhe ka patur në duar fotografinë e familjarëve të saj. Është shumë prekse gjitha kjo. Më rezulton që... Çfarë ju prekse se ju shofë që jeni në lotë? Më rezulton që ka dashur të kërkoj fali familjarëve të saj. Edhe njerë të lutem? Sepse sigurisht që të gjithve na ka prekur, edhe... Unë shofë si një fali, ajo i kërkon fali familjarëve të saj. Në fakt, ne sot gazetarja Aida Topalli ka pasur rastin të komunikoj edhe me nënën e të ndjerës, Loshi, edhe kuptoj që gjendja familjarëve ishte shumë e rënduar, edhe e kishte të pamundur edhe të shprehej, sepse humbja është e madhe, të humbasësh një fëmijë në një moshë kaq të re, është vërtet e pamenduar edhe është një tragjedi për këtë që e përjeton, do urojmë që ta përjeton sa më pak. Por sigurisht që gjurmët janë shumë të mëdha, apo jo? Pa diskutim. Unë doja të shtoja vetëm këtë pjesë që tjetri ka humbur rëndësi në jetën tonë. Ne duhet të ndërtojmë të tilla marrëdhënie dhe si shoqëri, dhe si familje, dhe në raporte të ngushta, apo ndoshta edhe pak më të gjëra. Tjetri duhet marrë rëndësi për jetën tonë. Pra, në qoftë se unë rrezikoj ndonjëherë, jam duke ecur me biçikletë dhe më ndodh një rrezik i vogël, krejt i vogël. Gjë e parë që më shkon në mendje janë fëmijët e mi. Pra, kuptoj që unë jetoj për dikë. Pra, unë nuk do ta bëja një gjë të tillë kurrë, nuk do rrezikoja jetën time, jo vetëm për veten time, por për hir të dikujt që dua. Pra, do të bëja këtë thirrje që të gjithë duhet të gjejmë dikë, të paktën dikë që duam në këtë jetë. Dhe nëse ajo ka dashur, sigurisht nuk mund të gjykohet ai vetvrari, nuk ke çfarë gjykon më, domethënë. Por sepse me vdekjen edhe njerëzit duhet kuptojnë dhe këtë që me vdekjen nuk është shaka, me armën nuk është shaka. Pra, ne nuk mundet, gjithçka rregullohet në këtë jetë, vetëm vdekja nuk rregullohet. Po do të pyesim pak edhe doktoreshën që kemi në komunikim të drejtë për drejtë, zonjë Muslimaj, për të kuptuar pak më shumë në lidhje me atë çfarë ndodh. Pra, kemi një akt fatal, por ndërkohë sa shenja mund të ketë dhënë kjo vajzë më përpara, tham që mund të ishte hakmarrje, ishte me fotografinë e familjarëve në duar në çastin e fundit, po ndërkohë a ka dhënë shenja, ka ulëritur, ndoshta edhe në heshtje kjo vajzë për të qenë vëmendshëm ndaj sjelljeve që kanë individ të tillë përpara se të shkojnë drejt një akti të tillë fatal. Studimet tregojnë që personat të cilët kryejnë suicid, shumica prej tyre japin më përpara shenja. Po. Nuk di nëse jam... Po, ju dëgjoj me vëmendje. Jeni korrekt. Po, hezitoja sepse mendova që ndoshta nuk kemi. Po, pra, shumica e rasteve suicidale, më parë se të ndodhë akti final, japin shenja dhe paralajmërime me sjelljet e tyre, me ndryshimet e humorit, me mbylljen e vetvete, ndoshta me një fjalë të thënë aty këtu, për të shprehur dëshpërimin e thellë që kanë. Doja thoja që jo çdo rast që kryen vetvrasje është vërtet i smur me çrregullime të shëndetit mendor. Por ama gjendja në të cilën ai ose ajo kalon në momentin që kryen aktin suicidal, patjetër që është e çrregulluar. Doktoresh, ndalemi pak për ta kuptuar këtë gjë, sepse është një deklaratë shumë shqetësuese. Pra, jo domosdoshmërisht personi ka problematika të shëndetit mendor, por ndodh që një traumë shumë e fort, një humbje, një dhimbje, i shkakton atij mendime vetvrasjeje?
Një tronditje të madhe emocionale. Është ky një person me predispozita për të qenë, le të themi, depresiv apo person me probleme të çrregullimit mendor apo thjesht goditja e traumës që ka përjetuar e ka çuar në këtë stad? Nuk përcaktohet, kjo është rast pas rasti, por jo çdo person i cili bën suicid është i smur mendor. Ama momenti që kalon, emocionet që kalon nuk janë normale. Janë të çrregulluara. E qartë. Ndërkohë, zoti Softa, ajo që doja të analizonim bashkë është për të kuptuar pak më shumë në lidhje me ngjarjen. Kemi para pak çastësh edhe lajmin e fundit që i dashuri i vajzës është në arrest shtëpie tani më. Po ndërkohë, ajo që doja të pyesja është se ka disa detaje të cilat mund të na çojnë edhe në pista të tjera ku mund të hetohet kjo ngjarje. Vajza ka lënë derën hapur. Ka qenë një nga detajet që është treguar në media. Lexoni diçka pas kësaj? Ditën që ka ndodhur ngjarja, ka qenë me një hershme intervista ime me Radio Televizionin Shtetëror, pra me ju, po, publik, dhe kam qenë në RTSH 24. Po. Dhe kam pasur mundësinë që edhe pse ndoshta elementët e informacionit mund të ndihmojnë në analizë, ishte mundësia që eksperienca dhe njëritë që kam të po, bërë një lloj analize. Dhe gjëja e parë thash, pa e ditë këtë elementin që e kishte lënë derën hap. Gjëja thash është nëse momenti që grupi hetimor arrin në vendin e ngjarjes, gjëja e parë që kyr janë pozicioni i trupit, pozicioni i armës, distanca nga trupi, plagën ku e ka marr, po, dhe nëse dera është e mbyllur apo jo. Çfarë tregon ky detaj? Nëse dera do ishte e mbyllur, po, atëherë është vetvrasje. Ose nëse ka dhe Chelsea brava. Po. Nëse jo, atëherë mund ta ludojmë dhe mund të mendojmë qoftë për një pistë të dytë. A mund të ketë qenë një person tjetër që mund të ketë hyrë, të ketë realizuar vrasjen dhe ta imitojë sikur është një vetvrasje? Po. Mundësia e vogël apo jo? Po, megjithatë ishte kjo gjë që unë deklarova. Atëherë këtu fillon ajo që themi, kyrja e armës, gjurmë të tjera nëse ka. Janë vetëm dora e efektives apo ka dhe gjurmë të tjera që mund ta kenë prekur këtë armë? E dyta, personat të ndryshuar që mund të kishte, në rrasin konkret kemi një person ndryshuar, ku ka qenë në kohën e ngjarjes? Pra momenti nëse ka komunikuar antena, distanca, vëndi, livizjet, që mund të le bëjmë një dinamik të livizjes se personit të ndryshuar, po, dhe pastaj mund të vim të ka jopse e ka lënë derë në hapë dhe mesajët që ka thonë, do të zbërthen ato edhe të fshirat. E pra, sepse mesazhet e fshira gjithsesi kthehen. Sa e implikon të dashurin e saj fakti që ai mund të ketë tentuar nëse provohet të ketë fshirë mesazhe? Mund të jenë dy momente. Momenti i parë që ai do të heqë përgjegjësinë, sido që të vinë nëse ai ka edhe një lidhje tjetër, nëse mund të ketë një lidhje tjetër, çfarë shkaqesh mund ta kenë çuar atë në këtë konflikt? Po. Se ka pas një konflikt. Nuk besoj se dashuria provon konflikt kanë gjithë për ditë. Fund fundi dashuria pa konflikt nuk jeton. Qartë. Mund të kesh momente që mund mos merremi vesh, mund kemi, por nuk mund të shkosh deri në vetvrasje. Pra do jenë gjëra të rënda, të cilat çojnë në vetvrasje. O dobësia, xhelozia, o një lidhje tjetër, ose nuk mund të vi një dashuri të vi se bëm dy fjalë shkoj të qitë armët vrasësh vetë. Duke u dalë kjo kërkon analizë pra. Kërkon analizë dhe kush e analizon? Gjithkohës kjo lloj marrëdhënie, duke marrë dëshmitarët, ata që kanë një uri, familjarët, që mund të dinë nëse ka pasur konflikte, të kujt karakteri kanë qenë, dhe komunikimet, orët që kanë komunikuar, veprimet që kanë bërë, çfarë mesazhesh kanë qenë, përveç atyre që kanë fshirë. Po. Dhe në fakt këtu do të ndërtojmë një lloj logjike, që të na çojë, po themi tek motivi. Dhe kush është autori vetvrasje, vrasje, çfarë? Dhe ne do të kemi sa implikon kjo ngjarje të dashurinë e saj. Pikërisht ne do të ndalemi zoti Softa dhe të gjithë ftuarit do t'ju ftoja ta dëgjojmë me vëmendje. Është rrëfimi i mikut të efektive të policisë, efektivja e cila i dha fund jetës një moshë shumë të re, dhe ne do të kemi mundësi ta ndjekim tani. Gazetarja jon Aida Topalli ka mundur ta intervistoj, ka biseduar me të, e ndjekim dhe më pas diskutojmë sërish në studio. Aida Topalli nga jetë shqiptare. Pikë sparin ngushëllim e njërë për humbjen e shoqes tënde. Do të bëj disa pyetje, ja? E di që është e vështirë. Prej sa kohë është një njit Aldor Janën? Ka një 4 vite që një atë të gëtë. Në shëqërit një e kemi pasë, në shëqërit në gushtë, në frisë
një vajzë që jetë dhe që jeshur. Që nuk e kemi pritë që gjallë, si më të dojë, dhe dhe janë, no? Kur e këta kuar për herë të fundit? Ta kemi jo një funi kartë, para një muaj. Keni biseduar në një gjë se shok të ngushtë, të ka shprehur diçka? Kemi biseduar për jo në dhe një shqecim që ka pasur në kamburë e në një gjënë dhe të dojënë. Qarë t'i bishte? Do më thonë dhe në rrethin t'u e ishe qërorë, shprehej, hapej, apo ishte e mbyllur dhe nuk ishte? Shprehur, jo mra jo këtë një gotë, shprehur e që jeshë nuk ka se shqifëshën dhe një shqecim. Po ndërko gjëndja familjare, të gjitha këto, si ka qënë? Ekonomike? Jo, ta përjetu këtë pjesë dhe tata i ka përgjek për tatu. Ndë në përbëj të ka përjetu a shumë. Që të shimë në profilin e saj që ka përshku e shpen. Qëpar ka thonë për dashurin e saj? Ju kështë treguar që ishte në një lidhje? Treguar? Ka treguar, për jo që kështë ndë një shqecim. Me thamë që shko të dhejë në këtë pikë që ndodhe. Dhe kjo në përjetë në dëshim që e muaj kështë në lirë në këtë djallin. Edhe kështë fati që ka spulluar dhe një sekret të ti djallit. Që më të këtë spulluar që ka pas një lirë serioze me di këtë djetët dhe këtë ka pas së gjëri me te për se shoqe, po jo për seriosisht. Dhe kjo ka përjetuar. A ke biseduar me familjarët? Me të jëmon, me vlajn? Ke patur ndo një bised? Bised, shkëm pasur akuma, se tani në ato janë të traumatizuar. Të familje. Ushtlime edhe njëherë. Falenderoj. Avokate, ky rrëfim i mikut të efektive së ndjerë në ndihmon që të hedhim pak më shumë drejtë mbi ngjarjen dhe mbi arsyet pse mund të akentruar të drejtë këti vendimi fatal, ndoshta edhe fakti që a i përmënd se ka zbuluar, mund të ketë zbuluar një lidhje tjetër serioze me djalin me cilin ajo pretendon të se kishe një lidhje. Sa e komplekson kjo çështjen? Unë mendoj që kjo e thjeshton çështje në rast se çështja është një vetvrasje e shkaktuar për këto motive, sigurisht që aty adresohet, domethënë tek një lidhje tjetër. Ajo që do doja të sillja në vëmendje është sërish rëndësia e personave që e rrethojnë personin e vetvrar. Para disa ditësh isha në një konferencë në jashtë në Austri dhe ata po synojnë që të sillin ligj cili ngarkon personat që marrin dëshmi ose personat që vinë në djenin e rrethanave. Pra, në qofë se ke ardhur në djenin e një rrethane, për një fëmi, për një të rritur, për një vrasje, vetvrasje, për çfarë do lloj forme dhuna apo viktimizimi, je thjesht shoqëri, je thjesht komunitet, por ngarkohesh me detyrimin për ta adresuar këtë problem, edhe si qytetar, edhe si komunitet. Fuqia që ka komuniteti është shumë gjë që këtu mundon, dhe kjo mund shoqërohet edhe me gjokë, kjo shoqërohet me përgjegjësi ligjore. Po, përgjegjësi kundravajtje. Kundravajtje. Pra, personi që ka patur DNI dhe nuk është shprehur, nuk e ka adresuar, nuk është ankuar, ne sigurisht kemi thënë shpesh që kemi institucionit e dobta që ne mund ankohemi dhe sërish ankesat nuk merren parasysh dhe nuk vijojnë më tej, nuk monitorohen, nuk ndiqen, nuk kontrollohen. Megjithatë, shoqëria duhet nga këto raste tronditja nuk do ishte asgjë në rast se nuk e përkthejmë këtë në masa konkrete qoftë edhe si shoqëri. Pra, jo gjithçka do ta presim nga shteti, ne duhet që si shoqëri të ngrihemi dhe të guxojmë, të ngrihemi zërin dhe të mbrojmë njëri tjetrin. Është vërtet. Zoti Softa, e dëgjuat besoj me shumë vëmendje edhe ju deklaratën e shokut. Kjo mund të jetë një indicie, sigurisht që grupi hetimor përveç po themi këshyrjes së vendit të ngjarjes, këqyrjes e telefonit dhe mjetëve të komunikimit tyre, ka personin e dyshuar të ndaluar, që do të meret në pytje. Shpresojmë që a i tjetë bashkëpunus për të reguar motivet të mundshme që mund të agençuar këtë vajzën për në këtë vetë vrasje,
Dhe pastaj, në qoftë se kjo është një lidhje që ka qenë serioze, shumë e qartë, sepse ajo lidhje duhet të jetë publike, një pjesë e shoqërisë duhet ta di. Dhe do të jetë ai personi që mund të reagojë ndaj kësaj gjë, sepse i bie që ka një lidhje paralele. Po. Pra midis një lidhje quhet serioze dhe një lidhje jo serioze. Jo serioze. Pra njëri që mund të ketë punuar me dy porta apo me dy femra në të njëjtën kohë. Dhe edhe ajo që do jetë nëse kjo qëndron, edhe ajo do të reagojë sepse si do të qëndrojë ndaj një gjëje që i dashuri i saj bën këtë gjë dhe vetëm ai po ka çuar në vetvrasje një punës. Një vajzë. E dyta un mendoj që ne shpeshherë themi faktorët psikologjik çojnë vetvrasje. Po. Unë do të shkoj të ndaloj përveç këtij faktori, ke faktorë që shtyn një strukturë policore. Ne kemi rastin e Durrës apo. Po. Një person që mbyllet në zyrë në një të formë me pistolet e shërbim në vetë. Atëherë unë them që don diçka. Ne themi psikolog. I bie që çdo shqiptar të ketë një psikolog. Gjithë kanë probleme, gjithë ngarkesë kanë. Mm-hmm. Po si do zgjidhin problemet tek uniforma, tek ata që janë me armë? Tek forcat speciale, tek punojësit e burgjeve, tek ata të cilët janë të armatosur, të cilët mund kthehen rrezik jo vetëm për veten e tyre, por edhe për të tjerë. Se momentet, nëse themi psikologjike, pa. Mund të shkaktoj edhe dëme që mund t'i vijë të tjerëve. Mund të ishte kjo për shumë agresive të vriste atë djalin apo. Mund mos vriste vetëm, mund të vriste atë. Bilet mund të shkonte në akmare, të vriste edhe dashurën ose kishte. Po. Pra nuk është e parashtojmë dot këtë gjë. Ne parashtojmë me që ndodhi, hajde të çajmë të hallin. Jo, ne duhet të çajmë hallin. Çfarë do bëjmë për problemet që kam me njerëz në uniformë? Shiko. Mungon sipas me. Dhe kënd vështrimi tim, mungon për shembull përgatitja e atë dhe dashurisë. Po. Mungon përgatitja për të rritur dashurinë për uniformën. Ata punës policie që duan uniformën e kanë lëkurën e dytë. Po. Unë për shkak i kam dhënë policisë rinin dhe ato kanë dhënë karrierë. Po. Po sa njerëz do mund i kanë dhënë rinia, i kanë dhënë rinin policisë dhe e duan strukturë edhe kur nuk janë tek ajo. Po. Dhe këta njerëz duhet të jenë dy herë të përgjegjshëm. E para se sepse janë prindër dhe kanë familjar, janë të rinj dhe do ndërtojnë familje, por rreth parë është ajo që ti me këtë uniformë nuk je një qytetar i lirë. Je një qytetar që do të japësh ndihmë kujdo që do të vitë këtu do të ti dobët në këtë moment. Atëherë ti i dobët vetë se hallesh do të zgjidhesh tek ata. Shikoni, në porrug nuk është e përgjithshme, por vetëm për të marrë indikimin kur flasim për një fenomen. Punës policie takohen me njerëz puthën në rrugë, po si puthesh? Është mungesa autoritetit, etika, mungesa etikës në polici, që është një tjetër. Që tregon që nuk e punuar me ta. Ose punon njëz po them grap e heqin kapelen me çantat me zarzavate që në shtëpi, po me uniform, po duhet arrestohesh më. Duhet arrestojnë, duhet jetë policia ushtarake, duhet arrestojnë rrugë. Pra këtu fillon ai që themi, shikoj nuk kemi punuar me efektivat. Po çdo të thotë punosh. Duhet punosh nga pikpamja profesionale, duhet punosh nga pikpamja psikologjike, duhet ngresh moralin tek ata, e të gjitha. Autoriteti. Po jo njerëz që çfarëdo që ndodhe nuk mund të jesh, kaq i dobët. Është qartë. Nëse më lejon, unë vetëm do të shtoja edukimin mbi armën, seriozitetin e armës. Pra, sigurisht që është ndaluar ta përdori armën në këtë rast, pra dikush disa po shkelin edhe një rregull tjetër. Përveç se po vetvriten edhe po cënojnë jetën e tyre, ata po prekin armën. Do me thënë, a ka një edukim strikt për armën, se kur duhet përdorur arma, ku ndalohet ta përdorësh? Ose, në këtë rast, është kjo ideja pesha, pra, është pesha arma uniformës? Shërbimi, por që mund të mbaj, apo jo, zotë Softa, edhe... Pesha uniformës, po dhe pesha e armës që ti mbanë. Po, është diskutuar disa herë që çfarë do bëjmë armët e shërbimit. Po. Okej, okay, nuk janë më armët e gjata siç ishin dikur që shërbime bëheshin dhe me Kalashnikov. U ndryshuan, armët janë të kufizuara, përdoren vetëm forca speciale, armë të tjera. Pjesa tjetër e gjithë shërbime kanë armë brezi. Për shembull, po themi kot, polici që aqudon në rrugë, pse duhet ta mbaj pistoletën? S'ka pse të rri me armë. Punoj si policë, bilet le policin bashkiak. Të kryej detyrën sepse ai nuk është ai është mes qytetarëve. Larg qofsh, çdo rast mund të ja marrin armën dhe mund të thotë rrezik dhe për to. Është qartë. Punojnë të tjerë, të cilët janë shqiponja, ato që punojnë me krimet, që i duhet arma edhe për vetë mbrojtje, në moment që i lënë detyrën. Po nuk është e mirë përcaktuar, zoti Softa, apo nuk, janë disa, nuk po them se si duhet klasifikohen si njerëzit që duhet mbajnë armë. Dhe e dyta, duhet i mësojmë ata. Për shembull, ne patëm një punës të gardës, atë ditë që është vrarë, efekt vetë vrarë efektive, kishim një punës gardës që duke pastruar armën plagosën vetë. Është plagosur. Po, janë ca rregulla, është ligji për përdorimin e armëve, është rregulloria për mënyrën se si mbahen armët, është ajo që ti do të japësh një informacion dhe ai duhet të jetë pjesë e formimit profesional. Po. Pastrimi i armës, vendi ku mbahet arma, arma nuk mbahet me fishek në gojë, nëse ti e marr një pjesë nga frika, mbajnë fishek në gojë. Po e kthehet në moment që mund të godasë, mund të vrasë tjetër. Edhe mund të. Edhe prandaj ndodh, nëse ti shkon bën pastrimin me fishek në gojë, sigurisht që vjen nga plagosja që vjen dhe mos
Shkoj për të marrë një mendim edhe doktoreshës që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga spitali. Doktoresh, për te i materialit që patëm, ku patëm mundësit të ndjekim dëshmin e kolegut, e mikut të efektive së ndjerë, do doja të preknim pak rastet e vetvrasjeve në Tërësi, sepse ky rast që ne trajtuam sot është një këmban alarmi, sepse nuk është rast i parë, por është rast i distat brenda aktiviteti. Çfarë duhet na shqetësoj dhe pse jemi në këtë pikë, doktoresh? Rastet e vetvrasjeve, suicidet, kanë ardhur në rritje vazhdimisht, domos vitet e fundit. Në fakt, nga studimet e bëra, numri më i madh i suicideve ndodh te burra. Gratë bëjnë më shumë tentativa suicidare. Por ditët e fundit, po të fundit po vihet re që është shtuar shumë numri i suicideve tek gratë. Dhe përgjithsisht suicidet ndodhin për shkak të pse janë rastet të cilat nxiten nga marrëdhëniet sociale, familjare, dhe sidomos nxitja e tyre vjen nga burrat. Në një studim që është bërë për periudhën 2007-2014 në gjukatat shqiptare, ku sipas nenit 99 të kodit penal, i cili është i vetmi nen i cili dënon personat që shtyn tjerët të kryen suicid, rezulton se kanë qënë gjithsej 15 rastet të cilat janë shqyrtuar në gjukata. Dhe të gjitha rastet janë burrat ata që shtyn gratë të kryen suicid. Dhe një vetmi rast që ka qënë tentativë suicidale, e cila nuk ka arritur të kryhet në suicid, po, ka qenë një vajzë e cila ka qenë e shtyrë nga jati i saj. Problemi është nëse gjykatat vendosin që ta persona të cilët shtyhen gratë e tyre në suicid marrin masën e dënimit apo nuk e marrin masën e dënimit. Dhe parandalimi i suicidit duhet të jetë synimi ynë kryesor. Po. Që mund të bëhet edhe përmes kësaj që thonë ju, pra që të ketë më shumë, të jenë, po themi, ligjet më shtrënguese apo zbatueshmëria e tyre. Zbatimi i ligjit të jetë më korrekt për sa i përket dënimit. Po, mund të ishte parandaluar, mund të ishte parandaluar ky rast, doktoresh, duke patur parasysh që vërtet situata e vetvrasjes erdhi jo nga një situatë që lidhet me punën, por ndoshta nëse në punë do të kishe patur vëmendje të shtuar ndaj një shqetësimi, ndaj një shenjë që kjo efektive policisë mund të kishte dhënë, ndoshta mund të ishte parandaluar. Patjetër që po. Shumica e rasteve japin shenja, japin sinjale me sjelljen e tyre. Por ne nuk jemi shumë të kujdesshëm të shikojmë njëri tjetrin me dashuri, me vëmendje, qoftë në punë, qoftë në familje, qoftë në shoqëri. Kjo do ishte ajo e cila do t'i shpëtonte shumë njerëz nga tentativat suicidale dhe nga suicidet. Në qoftë se familja, shoqëria do ishte më e kujdesshme, sepse ka pasur një sjellje paraprirëse, patjetër ka qenë mbyllur në vetvete, patjetër që ka qenë me humor të rënd. Të rralla shumë janë ato raste kur veprimet e vetvrasjes janë impulsive, të menjëhershme. Kështu që duhet të kishin qenë më të vëmendshëm, ndoshta familjarët, kolegët apo rrethit. Të gjithë ne duhet jemi më të vëmendshëm për njerëzit e dashur. Një mesazh shumë i rëndësishëm. Ti shikojmë me vëmendje, me dashuri dhe të ofrojmë, sepse ata që janë psikologë të parë janë shokët, janë vllai, janë motra, janë prindri. Pastaj derisa shkon tek punojësi i shëndetit mendor është një hap i dytë. Por që duhet njës nga të gjithë ne. Doktoresh, ju falenderoj shumë që ishit me ne në këtë komunikim drejt për drejt. Ju falenderoj. Ju përshëndesim. Faleminderit. Zoti Softa, ju falenderojmë dhe ju shumë për gjithë analizën që bët për këtë temë. Faleminderit, kënaqësi. Avokate, do të qëndrojmë ne sepse do të trajtojmë një temë të cilën e kemi prekur edhe më herët.